të ndëruar vëllezër, Allahi nuk e ka arrit ndonjëri prej nesh imanin e vërtet, përderisa nuk gëzohet me ato me të cilën gëzohet Allahu subhanahu wa taala. Dhe përderisa nuk hidhërohet me ato me të cilën hidhërohet Allahu i Madh xhalla wa ala. E prej gjërave për të cilat me të cilat gëzohet Allahu subhanahu wa taala është ibadeti me të gjitha llojet e saj, duke hyrë të namazi, agjërimi, e respekti prindërve, e leximi i Kur'anit, e të përmendurit e Allahut azza wa jall, dhikri e kështu me radh. Këto janë ato me të cilat gëzohet Allahu azza wa jall, dhe me ata duhet të gëzohet besimtari. Andaj Allahu azza wa jall tha në librin e tij: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un." Thuaju dhe tregoju atyre se me mirësin dhe mëshirën e Allahut, me atale të gëzohen njerëzit, kjo është më e mirë se ajo që të bëjnë. Pa njeriu dhe të gëzohen me mirësin e Allahut, islamin dhe me mëshirën e ti, imanin. Këta jenë ata me të cjetë duhet të gëzohet robi, nga se këto jenë ata të cjetë e gëzohen Allahun azze vëgjel. E në nën tjetër o ju vlezër, Allahun subhanahu wa ta'ala e hidherojnë mëkatet edhe gjunahet, dhe mëkatet jenë të ndryshme dhe të lojlojshme prej tyre, alkoholi, e imoraliteti, e bebigjozi, mos falje namazit, mos respektimi prindërve, shmangja e libit Allahut azogjel dhe lanja pasdore, praktikimi të urdhëve të Allahut dhe udhëzimeve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kështu me radh. Mirë po çështja për të cilën dëshirë të flasë ju vlezër, është se ne jemi sot për para një nate e cila është nata që më së shumti i bëhet mëkat dhe gjunah Allahut azza wa jall. Dhe siç tham, mëkati dhe gjunahi e hidhëron ata subhanahu wa taala. Andaj nata që më së shumti hidhërohet Allahu xhalla wa ala me robrit e tij është kjo natë. Para arsye se në të i bëhet më shumë mëkat Allahut azza wa jall. Dhe besimtari në bazë të rregullit të cilën e përmendëm fillimisht nuk e ka arrit kulmin e imanit, për deri sa nuk hidhërohet dhe mbërzitet me atë të cilën hidhërohet Allahu azze vë gjithë. Andaj kjo është më e pakta që mund të bon robi sonde. Ajë du t'jeti mbërzitur, du t'ashton të uben edhe i stik farin dhe i Zoti Gjellu Ala, se nuk e dimë u vlazni, ndoshta sonde të zbet dënimin Allahu i Madh Gjellu Ala, dhe qka ti themi ati subhanu të ala. E të ubeja dhe istighfarit, kërkimi fali Allahut azze u gjel, e ngren dënimin nga një popull. Thotë Allahu gjellu wa ala, wa ma kunna muadhibinem, wa ma kan Allahu li juadhibahum antafihim, wa ma kan Allahu li juadhibahum, wa hum yastaghfirun. Dhe Allahu subhanu ta'ala nuk do të dënon një popull, për deri sa ta i kërkojnë fali Allahut azze u gjel. Andaj o ju vlezër, këshila ime është që të shtojmë sa ma shumë të uben edhe istighfarit në këtë natë, se ndoshta do të zbet dënimi Allahut azze u gjel. E të ubeja edhe istighfarit, kërkimi falje, për ullje dhe nështrimi para madhërisa Allahut azze u gjel, e ngritën dënimin Allahut edhe shmangën dhe largon atë me lejen Allahu subhanahu wa taala. Çështja e ditë ju vëllezër është që nëse nuk kemi mundësi që të ndryshojmë këtë mëkat dhe gjuna brenda familjeve tona, të paktën ta urrejmë atë e të mos marrim pjesë në atë mëkat dhe në atë gjuna. Tërgohet në një rast se Allahu subhanahu wa taala, këtë rast e tërgon Ibn Qayyim el-Jauzi rahimallahu taala në librin e tij Sëmundja dhe Ilaçi, thotë kur Allahu xhalla wa ala e ka urdhëruar njëri prej melekëve të tij që të shkonte dhe ta shkatërron një popull, ai meleku kthehet tek Allahu azza wa jalla dhe i thot: "Ja Rabb." Thot në atë popull ishte një njeri i cili faleshte dhe ta adhuronte, edhe bënte kërkim falje dhe istighfar. "Ja Rabb, si ta dënoj atë popull kur në mesin e tyre është ai njeri?" Allahu xhalla wa ala i tha: "Filloi dënimi nga ai njeri, për arsye se innahu lam yuhmar wajhuhu lillahi yawma." Për arsye se atë njeriu nuk i është skuqur fytyra një ditë për Allah, kur i ka pasë si shkinë në kufit e Zotit Gjellu Ala. Andaj o ti robi Allahut, o ti cili gjelozon për motrat e tuja, e gjelozon për të afërmit e tu, gjelozon më shumë për Allahun e Madh Azza wa Jall, se si shkinë në kufit e këti Zotit të Madh të Barekë wa Teala, ku njëri për djetarve ka thënë: "La të ndhuru ila sigari il ma'sije, walakin ndhuru ila adhamet i men ta'son." Mëse shihni vogëlsin e makatit, për shihni madhërin e ati të citin duke i bëgjuna. Pra, ojë vlezër,
shkilin kufit të madhit Zot Gjellewala. Andaj me par këtash që të skuqet fitira, kur shifin se si shkilin kufit e Allah të Azogjel, e para pastaj edhe nëse është mundësie që të ndalet ki mëkat dhe gjuna, të pak të në ata në të cjetike mundësi dhe pushtet, ndale, para arsye se Allah u Gjellewala të sheh, e nëse ti nuk indalish mëkatet e Zotit Gjellewala që bën brenda familjarve të tu, ndoshtë Allahu do t'indalë mirësit e ti ndajteje. Andaj lusim Allahun Azogjel që t'na ruaj dhe t'na udhëzon. Pastaj, me anën tjetër e u vëllezër, thonë që i besimtarit, për besimtarit kjo natë do t'jetë si netët e tjera, netë normale, ndoshta do të flenë më herët, si që ka fletë edhe netët e tjera, absolutisht nuk do t'a dalon atë me diçka me të cilën e dallojnë njerëzit e tjerë. E lusim Allahun azza wa jalla që të na falë.